Përshëndetje nxënës të klasës së 8, jemi së bashku në orën e gjeografisë. Tema me cilën do të njeni sot titullohet Pozita gjeografike dhe kushtet natyrore të Afrikës Veriore dhe të Azisë Jugperëndimore. Si fillim, le të njemi me rezultatet e të nxënit. Në përfundim të kësaj ore mësimi, ju do të jeni të aftë të përshkruani dhe vlerësoni pozitën gjeografike të Afrikës Veriore dhe Azisë Jugperëndimore, të përcaktoni në hartë në rajonet përbërëse të rajonit të Afrikës Veriore dhe Azisë Jugperëndimore, si dhe të evidentoni kushtet natyrore të rajonit të Afrikës Veriore dhe Azisë Jugperëndimore. E nisim si fillim me pozitën gjeografike, vëreni me kujdes në hartën e paraqitur në ekran, tregohet rajoni i Afrikës Veriore dhe Azisë Jugperëndimore që përfaqëson një hapësirë të madhe që shtrihet nga brigjet e Oqeanit Atlantik në pjesën perëndimore, duke lagur brigjet e shteteve të tilla si Marok dhe Saharaja perëndimore, dhe duke vazhduar në lindje deri tek malet e Afganistanit. Afrika Veriore dhe Azia Jugperëndimore ndahen midis tyre nga çarja mes pllakës tektonike afrikane dhe asaj arabe, të cilat i largohen njëra tjetrës. Mbi këtë çarje tektonike, të krijuar rreth 12 milion vjet më parë, shtrihet deti i Kuq. Rajoni ka dalje dhe laget edhe nga detet e tjera, si deti Mezdhe, si deti i Zi, si deti Kaspik, si deti Arabik, por në këtë rajon gjenden edhe rrugdetare me rëndësi strategjike si ngushtica e Bosforit dhe gjiri Persik, kanali Suezit dhe ngushtica e Hormuzit, në përmjet të cilave kryet transporti udhëtarve dhe i mallrave drejt vendeve dhe rajoneve të ndryshme të botës. Momenti për të përcaktuar nën rajonet e këti rajoni të madhë. Vëreni sërisht me kujdes hartën, tani do t'ju prezantoj nën rajonet e këti rajoni, nën rajoni par, Magrebi, i cili përfshin shtetet Algjeri, Tunizi, Marok dhe Libi, nën rajoni dytë Egjipti dhe rjedha e poshtme e Nilit, që përfaqëson zemrën e hapësirës dhe përbohet nga shtetet të tilla si Egjipti dhe Sudani, nën rajoni i tretë Lindja e Mesme, e cila është një zonë lidhëse e vendeve që zgjaten nga bregdeti lindor i Mezdheut deri në gjirin Persik dhe ku përfshihen shtetet të tilla si Izraeli, Jordania, Libani, Siria dhe Iraku. Nën rajonin tjetër, Gadishulli Arabik, i cili përbohet nga Arabia Saudite, Emiratet e Bashkuara Arabe, Kuvajti, Bahreini, Katari, Omani dhe Jemeni. Dhe në fund, nën rajonin njohur si Shtetet Perandori, lidhet me vende të tilla si Turqia dhe Irani, të cilat në të shkuarën kanë përfaqësuar perandori të mëdha si Perandoria Osmane dhe Perandoria Perse. Tani është momenti të njihemi me tiparet e relievit të këtij rajoni. Do t'i ndajmë ata në dy pjesë me qëllim që ta kemi më të lehtë kuptimin. Si fillim do të merremi me pjesën afrikane të këtij rajoni dhe do të shohim format kryesore të këtij relievi. Në Afrikën Veriore, format kryesore të relievit janë shkretëtirat dhe luginat lumore, duke përfshirë këtu edhe sisteme malore të cilat ndodhen në pjesën veriperëndimore. Fillon. Pjesa më e madhe e relievit zihet nga shkretëtira e Saras, e cila shtrihet nga malet Atlase në veriperëndim dhe deri në detin e Kuq në lindje. Në përbërje të saj janë disa playa të ulta dhe duna prej rëre. Ndërkohë që pjesë e relievit janë edhe malet Atlase, brenda të cilave krijohen oaze të izoluara. Në lindje të Saras gjendet rrjedha e Nilit me toka pjellore. Le të identifikojmë tashmë në art të gjithë këto element. Shkretëtira e Saras, e cila shtrihet nga malet Atlase dhe deri në luginën e Nilit, pranë detit të Kuq. Pjesë e shkretëtirës së Saharas janë dunat prej rëre, të cilat arrin lartësinë maksimale në Ahaggar dhe në Tibet. Ndërkohë që pjesë e rëndësishme është edhe lugina e Nilit, e cila karakterizohet nga pjellori e madhe e tokës dhe që në të shkuarën ka qenë e rëndësishme për shkak se aty ka lindur dhe zhvilluar qytetërimi i antikitetit, qytetërimi i njohur si qytetërimi egjiptian.
Kalojmë tani tek reliefi i zonës tjetër të këtij rajoni, flasim këtu për Azin Jug Perëndimore. Për sa i përket Azis Jug Perëndimore, reliefi është i thyer për shkak të lëvizjeve të pllakave tektonike. Pjesa veri lindore dhe ajo lindore e Azis Jug Perëndimore përbohen kryesisht me rrafshnalta të thata dhe të zhveshura, si rrafshnalta e Anadolit dhe Iranit, të cilat rrethohen nga malet të thepisura. Pjesën jugore të Azis e zën kryesisht shkretëtira e Siris dhe shkretëtira arabe. Tani i shohim me kujdes në art, vini reshtrirjen e rrafshnaltës Anadolit, që rrethohet nga malet Pontike në veri dhe malet Taurus në jug. Tashmë zhvendosemi te rrafshnalta e Iranit, e cila rrethohet nga malet Elbrus në veri dhe malet Zagros në jug. Ndërkohë që pjesën dërmuese të territorit të gadishurit arabik e zën shkretëtirat, mes tyre shkretëtira e Siris dhe shkretëtira e Arabis. Do të kalojmë tani te klima. Për sa i përket klimës, për shkak të gjerësisë gjeografike dhe tipareve të relievit, pjesa më e madhe e rajonit ka klimë të nxehtë dhe të thatë. Lagështia e ajrit rritet nga zonat e ulta drejt zonave malore. Zonat bregdetare të mesdheut, siç mund të vini re edhe tek harta të pasqyruara me ngjyrën kafe, kanë klimë mesdhetare, ndërsa në rrafshnalta shfaqen tiparet e klimës stepore. Në hapësirat shkretëtinore, temperaturat janë të larta dhe mungojnë reshit, dhe aty shfaqet klima shkretëtinore. Nga harta ju kuptoni qartazi që këtu dallojmë klimën e nxehtë subtropikale dhe tropikale, klimën mesdhetare, stepore dhe shkretëtinore. Kalojmë tani te hidrografia. Zona është e pasur me rrjedha të vazhdueshme lumenjsh dhe një numër i konsiderueshëm liqenësh, plus dalja e gjerë në detin mesdhe, detet e tjera që unë ju përmenda më sipër, si dhe në Oqeanin Atlantik dhe atë Indian, e bëjnë të veçantë hidrografinë e këtij rajoni. Momentalisht do të ndalemi vetëm tek lumenjt. Lumenjt më të rëndësishëm të këtij rajoni janë lumi Nil, i cili ndodhet në territorin e Afrikës Veriore. Ky lum është i rëndësishëm sepse sot moment përbën lumin më të gjatë në botë, me një gjatësi 6693 km, a i buron nga lartësitë e Afrikës juglindore dhe gjatë rrugës për me zonave kryesisht shkretëtinore mbledh disa deg lumore si që janë Nili Albert, Nili Blu, Nili Victoria dhe Nili Bar. Shikoni në hartën që unë kam paraqitur, është pikërisht rrjedha lumore e lumit më të gjatë në botë, lumit Nil. Lumi tjetër më i rëndësishëm i këtij rajoni është edhe lumi Eufrat. Lumi Eufrat, i cili është i rëndësishëm së bashku me lumin Tigër, që nga antikiteti njihej për formimin midis tyre të qytetërimit Mesopotamës. Lumi Eufrat ka një numër të konsiderueshëm degësh, por dy degët e tij më të rëndësishme janë Karasu ose i njohur ndryshe si Eufrati Perëndimor dhe Muratsu, ndryshe Eufrati Lindor. Pasi kalon në për territorin e Turqisë ku edhe buron, a i përfundon rrjedhën e ti në gjirin Persik. Ndërkohë, një lum tjetër i rëndësishëm është lumi Tigër, i cili gjithashtu e fillon rrjedhën e ti në territorin e Turqisë dhe përfundon në gjirin Persik, deg të rëndësishme të ti janë Garzan dhe Zab, ky fundit ndahet në Zabin e Madh dhe Zabin e Vogël, deg të rëndësishme të cilat i bashkohen rrjedhës së Tigrit, drejt shteteve Siri dhe Irak. Ndërkohë që lumenjt të tjerë të rëndësishëm të këtij rajoni janë më të vegjël në rrjedhje lumore, por edhe të rëndësishëm për shkak të ndikimit që kanë ato në aspektin kulturor, rasti i lumit Jordan, i cili përfaqëson lum të shenjtë për besimtarët e besimit judaist. Ndërkohë që ky lum derdhet në detin e Vdekur, një tjetër pasuri hidrografike e kësaj zone dhe që ka rëndësi të madhe për nivelin e lartë të kripsisë. Rubrika tjetër me cilën do të njeni sot është bota e gjallë. Flora dhe fauna e këtij territori është mjaft e pasur. Unë kam paraqitur dy imazhe. Në njërin imazh do të shikoni gjallësat më të zakonshme të gadishullit arab dhe në krahun tjetër një numër të konsiderueshëm gjallësash të cilat rriten në habitatet e shtetit të Izraelit. Bota e gjallë e këtij rajoni është faktikisht është alarmishme sepse përfshin florën dhe faunën toksore të mesdheut, të shkretëtirave, të malësive, të deltës së Nilit dhe botën nënujore të dy oqeaneve Atlantik dhe Indian. Llojet kryesore të botës së gjallë që ndeshen në këtë rajon janë shkurret mesdhetare,
palmat, kaktuset, ujku, ariu, krokodili, deveja, balena, delfini e shumë të tjera. Ndërkohë që shkretëtira e Siris, për cilën unë duat flas pak sa tani, është një territor me tokë të fat që banohet nga nomad arab, të cilët meren me rritje në bagëtive dhe gamileve. Për gjatë shkretëtirës gjende në oaze të ralla dhe tubacione nafte, ndërsa shkretëtira arabe, e cila përbohet nga dy shkretëtira të mëdha, Anna Fund dhe Rubel Haili, dalohet për tunat e mëdha të rërës. Ky ishte dhe mësimi për sot, tani radhën e keni ju, filloni të punoni me tekstin mësimor në faqet 117-119, nëse do të hasni në ndonjë paqartësi më shkruani, lexojeni me vëmendje informacionin në tekst dhe bëni nënvizimet e duhura. Pasi ta keni përfunduar se lexuari, provoni të realizoni ushtrimin 2 në faqen 119, përcaktuar në hartën skicë në rajonet që përbëjnë këtë rajon dhe format kryesore të relievit. Së bashku do të takohemi në orën pasardhëse, kujdesuni për shëndetin tuaj, qëndrojmë në shtëpi dhe mbrojmë njëri tjetrin. Nga mësuese Eliona, paçi një